Mos të mashtrosh shejtanin me thonë, nikuhet gjakun, ka kaluhet si më fale, a mos po fale. Jaja, eja, ma mirë ty vankte para se me tek me i fale, se sa me i shku Allahut pa namaz. A te tërgohet një një njarje, thët, e kundit thët se një fqiv jam, një këshiv jam, a te po është po falë, në banis. Nuk është fjallët të unë, po është fjallët e aji cili ka transmitu të për i botës arabe. Të dhe serë kam së bëjdi kate, tretin kate në parë, të një kam si mëro. Zilën, kur një dit, në ke kasvatu me muje me vjetë, kur një dit, të atu, duhet është me cimëro, zilën që i zot i shpisat. Dhe që e që të thamë, kësë e radhe po vime të një gjambime, që mo, ma cimëro zilën, thët keme komje. E dhe të të hajda i diku, thët kur i në hinë, thët në gjambi me falë në mozë, thët e ka falë vështë forë dhe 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 këndimi Kur'ane, gjemati, apërësia gjemati, se qëre edhe apërësia dhe vëmendje juve, për atë i cili vjenë këtu për herë por, i dhe për shtypje. Nëse na si du mirë, a i jena për, nëse na jam njësëm këtu me kazu regula, edhe mos më mojtë regullit, të cilin në ka instalu din një islam, atër në rëpënu njerëzit me vulgarizu dhe me dhunë me i futë në gjami, por vetëm me urëci dhe me buci dhe me dashamirësi. Edhe kështë që thët, kërë kam arëfët me falë në mozën, e jacizë, thët, nuk ka posë në ujë me cingërotisë, thët, ka dollë vetë për në tretë, edhe kemi shku pashë në gjami. Edhe kërë për këthejë të shpija, mas në mozën të jacizë, për i thët gërë së vetë. Thët, valoj, thët, nuk më thretë për namazë të abohën, thët, vërtej të kam ujë dhë nuk keqë. Edhe thët, gërë e ki, kërë pa shpirt në tërëp, është ndrë jetë. Zdi njërë, ndrë njërë. Ndrë njërë, mirë po, është kur të ndrë është jetë, është mirë me lëmë, më konë, në qëta kohë që i kime ndrë jetë, e ki një vakë për para. E për qaj vakë i namazët, me të lëmë për shtypje, edhe të njëjtë në kohë me ti, se nëse ke ndrë jetë tash, namazët e sabotë.